Shumë prej banorëve të pa evakuar ndodhen në katet e treta të banesave, por përveç se të izoluar, ata kanë filluar të ndjejnë edhe mungesën e ushqimeve. Ndërkohë, energjia elektrike ka luhatje e shkëputje të shpeshta, për shkak të prezencës së madhe të ujit. Pa energji elektrike janë fshatrat Fitore, Bishan, Dollinj, Poro dhe Delisuf. Shkaki i ndërprerjes së energjisë është bërë kontakti një teli të tensionit të mesëm me lumin, ndërsa rreth 1500 banesa ndodhen në ujë. Në komunën e Novoselës, niveli maksimal i ujit pas daljes së vjosës nga shtrati ka arritur në 2.5 metra, ndërsa i minimal rreth 30 cm. Një punonjës ka rënë në kanalin e hidrovorit të Arkenis. Alida Lipi ka arritur të shpëtojë duke notuar, ndërsa është ndihmuar nga forcat Delta. Sa kaq policia me mbështetjen e FNSH-s, Delta Force dhe forcat e armatosura kanë arritur të evakuojnë me mjete lundruese 5 anëtarët e një familje në fshatin Bishan, me së cilve edhe një fëmijë 3 vjeç. Dy ditë nga përmbytja, aksi i vjetër Levan-Vlorë vijon të jetë mbyllur si pasojë daljes së ujit në rrugë. I bllokuar është edhe një pjesë e aksit Vlorë-Selenicë, te bishti i Malit nga vërshimi i vjosës.